Hold on, you watch it like this. Let me start over. Beter, ik vind het nog niet zitten. Mijn structuur extra, nog allemaal super door. Ik heb dit team dit wat is leer. Maar zijn deze om een eind dag of zo. Maar die hebben mijn handen, ze hebben niets. En dat is boeken. Oh, yeah.
Hajde, hajde. Na rëzë që e syrë të atjeve. Hajde. Edhe pak pa ujë, në? Hajde. Gëri pak. Gëri pak. Gëri vlodër të të varë. Gëri po po më të rejën dhurës. Hani s'ka gojle. O, Halil, i zonë pa thret, zotit dhosht shumë bereqet. Bereqet pash. E, që në thire në këtë banket, në i marët me të boshë e hret, me kënu kongë dhe me bo më habet. Po. Krejtë këntarëve të dherë një avqele, shumë ke kënu me i slavqeven. Po. Në arë më kërë pota. Hajde, hajde. Zoni juj, që është zoni juj, ku dhe që e një, ke kënu shpnesh e ke kënu shtri, që është dhe bëjë më papë. Në, ka dhore, së papu i ke për mështë. Hajde, hajde. Ke kënu shpnesh e ke kënu shtri, vetë me frem e me sharki. Po. Po, në mesin tonë, dhe këtë kërë shë pa më ngërë, bra, që shë po të bëjë lakë. Një bëni, bra, një bëni, bra. Do, një bëni, pak. Për një për nëjmë salinë, bra, shkërë, dhe të bëtë me thonë, besin tërë. Ku, vëlla, ku? Një për njërë për njët, të shkërë dhe nëjmë salinë. E këmë thirë, po nuk o këtu. Po nuk o këtu, e përshëndesëm këtë që të është. Amin. Edhe ju përshëndesë të gjithë bura. Në të gjithë vjetë urë, më të apurë në të bërë në pëshë. Po, shumë. Edhe zotë të dhorë të bërë qëtë. Patimitet. Patimitet.